e nisën me një minutë heshtje në ndërim të ishushtarit UÇK-s Haradim Balës. Por pjesa tjetër e tubimit të jashtëzakonshëm të asamblesë komunale në Drenas, që u thirr për siç u thash skelen e akteve juridike, ishte veç zhurmë. Hallakama nisi me akuzat e Sokol Blykbashit të vetëvendosjes për kryetarin Ramiz Ladrovci. Ndërprerja kontrata në mënyrë të jashtëleshme të punëtorëve publik, punësimit e nëpunësve në baza partijake e klanore, mos ekzekutimi i vendimeve të kuvendit, ndërhyrjet politike në klubin futbolistik Frenikeli. Ky kërkoi dorëheqjen e kryesuesit Labinat Halilaj për mos çortim të shkeljeve të shumta. Kërkesa sigurisht që refuzua nga Halilaj. Lëvizjen nuk jeti që konstaton a kemi shkelja, s'kemi shkelja. Pas Blykbashit, rradha për akuza i erdhi një asamblisti tjetër. Madje, Gjavi Drenori nervozohet kur kryetari i ndërhyn. Merret lutëm fjallën, pastaj shkruim, shkruim nga dikosh nëse s'munet me shkruj lutëna. Që ku ki plat drejtar, ki ekip, shkruim dikosh. Mosë vendë, në anditës dhe mësë. Ladrovci ka përgjigje për të gjithë. Jëm i gachëm me ju dhëmë dëgari si asamblejistat zedhën qytetarëve Drenosit, saher tjetë nevoja. Pas këtyre muhabeteve u hodh në votim propozimi për të vazhduar ose jo seanca. Kush është kundër kësaj në... Votimi me 17 vota pro ishte të mos vazhdohet. Opozitarët i dhruan me këtë vendim, dërsa thanë se nuk do të ndalen së kërkuari debat për problemet e komunës.